Komandant Susi, i nderuar Halil shef i shtabit, kryetar Valbon, Arben, Bekim, Suat, nënkryetar dhe gjithë të tjerë. Shumë të dashur vëllezër dhe motra. Është nderi dhe privilegji më i madh që të jem kandidat për komunën më të bukur jo vetëm në Shkup, po edhe në shtet. Dhe ajo është komuna e Sarajit. Unë kësaj gare i hyna jo për ta fitu votën tuaj, po për t'i fituar zemrat tuaja. Po e di çfarë ndodhi? Ma morët zemrën ju mua.